dali Kastreti. Je rregull. Je rregull, po. 3 me 2. Ai ku mrena do të dali viktima. Ne për debate kur ka të qepi neve. O Brigena, o Brigena mos u fry. Bën debate kur ka të qepi neve. Nuk e nuk ke as me Juelën, as me Mirin. Kurse O Rogerta, a e pe çka tha Rogerta, a e pe çka tha? Juela, Më vike keq për ty, Superstar. mi sentivo male per te, më vike keq për ty, një mashkull me trajtu në atë mënyrë, një mashkull me trajtu në atë mënyrë, më vike shumë keq për ty, realisht, po vjen shumë keq. Ti nuk ke pikë karakteri, edhe nuk ke pikë karakteri ti e dashur, edhe ti nuk ke pikë respekti për vetën tënde, pikë respekti për vetën tënde. Po ti çfarë respekti ke për vetën tënde me puth një njeri që s'do me puth? Ti çfarë respekti ke për vetën tënde me përdor puthje në prime? Respekti për vetën tënde, moj goca. Nive, çka një zezë ta dhe ti këtu qëndrove, ti e dashur, s'ki pikë respekti për Ku e ke këto vlerat e femrës që ti? Ku i ke këto vlerat? Ti e do poshtrimin më. Për ty. Unë Që ke përdor vetën tënde për i dashuri falso. Mu nuk më trajton kërkush në atë mënyrë. Me Mu në atë mënyrë nuk më trajton kërkush. Me dorë, Po ty, se si e krenare ti për një puthje që se leju me trajtu në atë mënyrë. Ti ja ke leju, se mos m'ja leju, ai nuk t'kish trajtu në atë mënyrë. Po ti ja ke leju, ai me trajtu në atë mënyrë. Dhe ti s'ke respekt për vetën tënde. Dhe më vjen shumë keq, unë shpresoj që ti një ditë kesh respekt për vetën tënde dhe të kesh më shumë vetbesim për vetën tënde. Kështu që më vjen shumë keq e dashur. Për debate tu fry vetën. Vjen shumë fry vetën. Shumë keq e dashur. Unë kam qef se ti fryjnë tjerët, jo të vetë fryjem. keq. Unë nuk fryjem zemra ime. Unë vjen keq për ty. Ti fryhesh, unë qita, unë bana, unë theva. Se ty me sa duket nuk ta vlerëson kush këtë gjë, as i lloj fakti, debatet i bëj kur ma doj qefi shumë mirë e dashur. Kur duan i bëj. Ti di shumë mirë. Sikur po e bën Brikena, ul Brikena, ta e futi spicin edhe ti bën debat. Jo, jo, Brikenën e përdorur sikur zemja e dashur, se jo ti. Sikur duan e përdor. Pse nuk ikën tani? Pse nuk ikën tani? Apo ke interes? Pse nuk ikën? Pse nuk ikën tani? Pse nuk ikën, a? Se ti u ndjeve marrosur për një puthje. Unë nuk ndjej marre për një puthje që e ndjej. Ti ndjen marre për një puthje që s'e ndjej. Ti mendon që Rogerti, mendon që Rogerti don ty Miri? A mendon që Rogerti don ty? Jo, jo, pyetja ishte tjetër. Rogerti përveç vetes vet nuk e don ti vajzë e dashur. Ndjen puthje me të vërtetë. Pse do ndihesh e marrosur kur jep një puthje të vërtetë? Pse ndihesh e marrosur? Pse ndjen marre ti për një njeri që e do me të vërtetë dhe do ta puthësh? Ku e ke respektin për veten tënde ti? Ma trego pak respektin për Brikenën nga koka te këmbët. Respektin për veten tënde, moj, që s'ki Jo, respekt po për veten tënde. Po jo me vajzë. Ku nuk ki Po jo, respekt për veten tënde. Jo, unë kam respekt. Unë kam respekt. Unë s'mund kontrolloj fjalët që thonë të tjerë. Unë kontrolloj asnjë lloj turpi. Asnjë lloj turpi. Turpin ta baje kush e ban. Turpin ta baje kush e ban, jo Juela. Juela nuk e bëri turpin. Fare, asnjë lloj, asnjë lloj gjëje. Kurse ti ke leju atij djali me të përdor, me të shfrytëzu edhe familjen, me të shfrytëzu edhe nanën mbase, në rregull, dhe ti ke shfrytëzu veten tënde me puthje, duke përdor diçka që ti atëherë dhe ti mos ma përmend tragjedinë që ke përmend. Në rregull, ti ma ke përmend, ti ma ke përmend, ti ma ke përmend e dashur. Pse je marrosur, e ke nxjerr te grimi, e ke nxjerr te grimi, e ke nxjerr te grimi, je viktimë e tragjedisë tënde ke thënë. Je viktimë e tragjedisë tënde dhe unë s'jam viktimizu, ti më viktimizon, ti më viktimizon, ti më viktimizon. Bravo, ti e di shumë mirë që janë kamerat, ti e di shumë mirë që ti e fik mikrofonin. Fare, jam shumë krenare, jam shumë krenare, jam shumë, shumë krenare. Unë nuk jam lecka as kërkujt, as kërkujt nuk jam lecka, por ti e dashur nuk ke të drejtë të përdoresh dhe të viktimizosh një njeri tjetër. Në rregull, e ke pa motrat e mia sa përkrahen, e pe ti sa e fort jam nga motrat e mia, e pe ti sa e fort jam, se motrat e mia më përkrahen, e zemra ime, mblidhi pak, mblidhi pak, mblidhi pak mendët, jo, jo, familja ime e di shumë mirë una, Që të kisha bëj gjë gabim, kisha ardhë kisha marrë për lecka këtu. More vesh, mos bën ti për vlerat e familjes time. Ai të ka trajtu si leckë ti. Dhe ti ja ke leju se të iku Kristi. Të iku Kristi. Dhe e përdore puthje, e përdore puthjen për kompromis. E përdore për kompromis me veten tënde, për me i thënë publikut, fare, turpin, turpin e ban kush e bën. Mbroje veten tënde. Turpin e ban kush e bën. Për veten tënde. Kush e bën. Mos harro. Mos e harro, eh? Turpin e mban kush e bën. për veten tënde. Kështu që ti s'i paske ndje marre për një puthje që e paske ndje. Era parfum? Ha, puthja.